Dy gjëra për përmbytjet që ndodhën dhe përmbytjet që po ndodhin. Po përsëri, edhe pse nuk ka reshje aq të forta. E para gjë, për njerëzit që janë dëmtuar edhe që janë dëmtuar kryesisht në fshat, në shtëpitë e tyre dhe në ekonomitë e tyre, pagesa për dëmet është themelore, është jetike. Natyrisht, për të rikthyer jetesën normale, po mbi të gjitha, për të kompensuar ekonominë që kanë humbur. Bagëtitë, po e po, po në krahun tjetër, unë mendoj edhe të mbjellat. Të mbjellat do të ktheheshin në produkte dhe produktet në të ardhura. Do të thotë nuk kanë humbur vetëm bimë në serë apo në fushë të hapur, por kanë humbur prodhimin, kanë humbur të ardhurat. Me ato para mund të mbillnin në pranverë e kështu me radhë. Pa to rrezikohet prodhimi. Ne kemi humbur ushqim. E për pasojë kemi humbur ekonomi. Do të kemi çmime më të shtrenjta për shkak të sasisë munguar të produkteve bujqësore edhe blegtorale. E në krahun tjetër do orientohemi nga importi, jo nga eksporti. Kështu që pagesat janë themelore e duhet ndodhin tani. Por, në krahun tjetër, ne nuk mund të kthehemi thjesht dhe vetëm në një shtet që paguan dëme. Duhet merremi me eliminimin e faktorëve që çojnë në këto dëme. Ajo që na takon ne, infrastruktura, jo ato, jo ajo që i takon atij lart, po ajo që na takon ne, infrastruktura. Këto që po lexoj me çarje argjinaturash tani, pas reshjeve, me lumenj që fryhen, e kështu me radhë, natyrisht që ka pasoja, jo vetëm atje, po ka pasoja për sjelljen e shtetit. Argjinaturat sot janë mall pa zot. Nuk kujdeset kush për to. Kanë humbur në lartësi, kanë humbur në qëndrueshmëri, nuk ka roje. Dëmtohen vazhdimisht nga dhelprat e të tjera kafshë. E kam vuajtur vetë mbi kurriz në Divjakën që sot nuk përmbytet. Atë që po ndodh me Semanin në krahun e Libofshës. Dhe natyrisht duhet të ndryshojmë këtu, këtu, në mënyrën se si i menaxhojmë veprat që janë jetike për banorët, për jetën e tyre, por edhe për ekonominë e tyre dhe tonën bashkë. Duhet paguajmë për to. Që mos kthehemi thjesht dhe vetëm në një shtet që paguan dëme.